Deklarata bombes për ta këngjelës, Rama rezikon si kryeministër, ja shteti që mund të shpallë non grata. Avokatis për ta këngjela u shprej se fakti që Kosova e shesi të dëmshme, mini Schengenin rezikon Ramën si kryeministër, duke mos përjashtuar mundësin që parlamenti Kosovar të shpallë të non grata. Në këtë Schengenin nuk hynë Kosova dhe fakti që Kosova e shikon si të dëmshëm për të, ky rezikon si kryeministër, ka marë fund. Rezikohet për të qenë kryeministër, nëse Kosova e nxjerr non grata, nëse Parlamenti i Kosovës bën rezolut kundër ti, nuk mund të jetë më kryeministër. Për çfarë duam si kryeministër? Për broçkulla, një njeri pa zyrë që breth mbas tërmetit. Ka të drejtë ta bëj Kosova këtë. Të shikojmë çfarë do të bëj majoranca. Nëse e kupton dhe bën sikur nuk e kupton, do të dëmtohet shumë Partia Socialiste, ka thënë Gjela për mediat.